Kujdesuni për veten. Ngrënia e tepërt e mishit rrit rrezikun për infertilitet tek burrat, pretendon studimi. Burrat që han shumë mish rrisin rrezikun për të bërë infertil ka pohuar një studim. Ekspertët paralajmëruan se ata që planifikojnë të kenë një fëmijë duhet sigurohen që po han nivele të kufizuara mishi pule viçi apo qengji. Hulumtimi kryer në Universitetin e Worcester zbuloi se dietat me proteina të larta ulin të testosteronin e meshkujve me 37%, shkruan dhe sanë. Për njeriu mesatar, kjo do të shkaktonte testosteron të ulët mjekësor, hipogonadizëm, than ekspertët. Studiuesi kryesor i këtij studimi, një nutricionist, Joe Whitaker tha, nivellet e ullë të ato testosteronit shkaktoj numër të ullë të spermës që është përcaktu e si kryesor i fertilitetit të meshkujve. Në studimin ton, dietat me proteinat larta shkaktuan testosteron të ullët, kështu që ka shumë të njërë që ato të shkaktojnë edhe numër të ullë të spermës gjë që do të redukton të fertilitetin e meshkujve. Testosteron i ullët lidhe gjithashtu me sëmundje kronike si së mundje të zemrës, diabeti dhe Alzheimer. Punimi i botuar në revisen akademike, Nutritional Health i përshkroi efektet si helmim nga proteinat që është kur zbërthimi i proteinave në amoniak bëhet toksik. Ai sugjeroi se trupi mund të bëhet shumë i zënë në ndërgjegjen e helmimit nga proteinat saqë ai shtyp prodhimin e testosteronit. Nutricionisti tha, do të dueshin një deri dy javë për të parë shenjat e paratelmimit me proteina si të përzierat, diare dhe dhe testosteroni ullë duke përfshirë simptomat e lidhura për shëmbull dëshire ullët seksuale.